Ukraina po çon përpara formulën e saj të paqes për të dhënë fund dy viteve luftë në Rusin, në një takim me këshilltarët e sigurisë kombëtare nga e gjithë bota në Davos. Presidenti Zelenski dërgoi përfaqësuesin e tij për të ndjekur nisjen e sesionit, ku ishte pranishëm dhe Euronews. The World Economic Forum annual gathering has started earlier this. Forumi ekonomik botror ka nisur më herët këtë vit me raundin e 4 të bisedimeve mbi formulën e paqes në Ukrainë, të prezantuar nga Ukraina dhe Zvicra. Edhe pse këtë herë ka më shumë vende pjesëmarrëse krahasuar me raundin e mëparshëm të mbajtur në Maltë, Kina nuk është e pranishme. Ne pyetëm Andri Jemark, përfaqësuesin e presidentit Ukrainas, nëse Kievi do të përpiqet të përfshijë Kinën. Kyiv is trying to get China on board. It's important that all the countries. Është më rëndësi që të gjitha vendet pjesëmarrëse të jenë të sinqerta në përpjekjen e tyre për të ndihmuar në dhënien fund të luftës. To help to end this war and to bring the peace. Por ka ide të ndryshme për mënyrën se si do duhet bërë kjo dhe vendet kanë eksperiencat e tyre. How it's possible to do. And different countries have the different experience. Kryeministri kinez Li Qiang do të udhëheqë delegacion në Davos këtë javë. Ukraina e pranon se aleatja e Rusisë duhet të jetë në bord për të bërë ndonjë progres. Ukraine's president Volodymyr Zelensky was Presidenti Zelensky nuk ishte në takimin e së dielës, por do të jetë këtu në Davos për të drejtuar forumit ekonomik botror të martën, në të njëjtën ditë me kryeministrin kinez. Sasha Vakulina for Euronews from Davos.